Në harkun kohor të 28 orëve në qytetin e Durrësit shënohet atentati i tretë me lëndë plasëse të telekomanduar. Objekti i sulmit me lëndë shpërthyese mëngjesin e sotëm ka qenë drejtori i burgut të Fushë-Krujës Arben Sulo, automjeti i të cilit ka shpërthyer në lëvizje brenda portit të Durrësit. Për pasoj ka mbetur i plagosur rënë drejtori i burgut i cili fillimisht është dërguar në ambientet e spitalit të Durrësit, ndërsa bluzat e bardha të këtij institucioni e ka nisur drejt spitalit të traumës në Tiranë për shkak të gjendjes së tij të rëndë shëndetësore. Ai një report sjell pamje nga momenti i mbërritjes ambulancës në ambientet e spitalit ushtarak. Mësohet se Sulo ka marrë plagë të rënda në pjesën e poshtme të trupit, por sipas mjekëve është jashtë rrezikut për jetën dhe nuk rrezikon paralizën. Gjendja e përgjithshme, fatmirësisht është mirë, domethënë kemi parametrat jetësorë të tij të mbajtur mirë, domethënë puls, tension, ndërgjegje. Ndërkohë që janë disa dëmtime që do të vlerësohen, domethënë është bërë vlerësimi primar dhe ndërkohë do të jenë edhe ditët në vijim për të marrë informacione ose për të reaguar në bazë të problemeve që mund të shfaqen. Rëndësishme, për të cilat do bëhet dhe ndërhyrja. Operacioni i Sulës ka përfunduar me sukses rreth pas ditës së sotme, ndërsa sipas bluzave të bardha pranë spitalit ushtarak, gjendja e tij është nën monitorim dhe brenda 24 orëve mund të hyjë sërish në sallën e operacionit. Mësohet gjithashtu se Arben Sulo ishte nisur me makinë nga banesa e tij që ndodhet në lagjë numër 1, për të shmangur trafikun ka zgjedhur të kalojë në portin e Durrësit. Në një moment kur pranë makinës së tij nuk kishte makina të tjera, ka ndodhur dhe shpërthimi i telekomanduar. Ai një report sjell pamje nga vendi ku ndodhi shpërthimi i automjetit. Sipas policisë, lënda plasëse është vendosur në pjesën e pasme të mjetit, çka sipas policisë edhe i ka kushtuar jetën Arben Sulos. Policia dhe ekspertë forcave gjenieri janë në vendin e ngjarjes dhe kanë nisur punën për zbardhjen e rrethanave të plota të këtij atentati. Pista kryesore e hetimit për zbardhjen e kësaj ngjarje është ndonjë konflikt i mundshëm i Arben Sulos me ndonjë nga të burgosurit e burgut të Fushë-Krujës. Mësohet se Arben Sulo prej një viti është emëruar drejtori i burgut të Fushë-Krujës. Mbrëmjen e të dielës, një sasi lëndë plasëse shpërtheu në makinën e shtrasit Julian Tuku, në lagjën 13 në plazh, ndërsa mëngjesin e të shtunës, një atentat i ngjashëm me Arben Sulos ju bë edhe biznesmenit kuksian Ardian Trota. Sa ka ish ditën e djeshme në prangat e policisë së Durrësit kanë rënë 4 persona të cilët tregtonin mina të telekomanduara të lidhura me aparat celular.